Mega aksioni policisë në Tiranë, rreth 40 të shoqëruar. Një mega aksion është ndërmarrë sot nga policia e Tiranës pas tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit që shkaktoi vdekjen e 51 personave. Janë shoqëruar në polici 40 persona, ish drejtues, vendor dhe shefa urbanistike, por edhe ndërtues, ndërsa aksioni është rirë në Vorë, Kashar dhe Farkë, zonat ku dëmet nga tërmeti kanë qenë të konsiderueshme. Po ashtu raportohet prej mediave se në polici është shoqëruar dhe i shefi i urbanistikës së bashkisë Vorë, Luan Beta, si dhe Bart Plaku, ish kreu i komunës së Farkës. Kujtojmë se rreth një muaj më parë, një aksion i ngjashëm u zhvillua në Durrës, ku arrestuan 18 persona, mes tyre zyrtar dhe ndërtues. Tërmeti 26 nëntorit përveç viktimave shkaktoi dëme të frikshme, ku qindra persona u plagosën dhe mbetën pa shtëpi. Personat e shoqëruar ndodhen në ambientet e policisë së Tiranës.